Përshëndetje të nderuar televizikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton EcoPulse Daily me mua Fatos Socholin. Duam të flasim për pensionet, por nga një këndvështrim tjetër, një këndvështrim që urojmë që këto pensione t'i kemi sa më shumë dhe me nivel sa më të lartë, pikërisht për pensionet vullnetare private. Kemi lajme të mira për to, ecuria e tyre në 3 milionin e parë të këtij viti dhe duam të shikojmë në rast se ato janë në gjendje të ndihmojnë sadopak edhe skemën e sigurime shoqërore e pensioneve publike të vendit shtetërore. Për këtë, kemi sot mes nesh zotin Eduard Gjokutaj, një ndër ekspertët më të mirë në fushën e pensioneve, por jo vetëm, në të gjitha fushat e politikave sociale dhe ekonomike dhe fiskale të vendit, ekspert pran Altax. Zotin Gjokutaj, përshëndetim i së ardhur. Mirë se u gjeta. Zotin Gjokutaj, po shikojmë një insert të parë që kemi përgatitur dhe pastaj më një herë po i kthehemi bisedës me ju. Numri i qytetarëve që zgjedhin të investojnë në skemat vullnetare të pensioneve private është u ardhur këtë vit, sipas dhënave nga Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare. Në 3 mujorin e parë janar-mars 2024, numri i anëtarëve në fondet private të pensioneve ishte 39.910 vetë ose 4.5% më shumë se në 3 muajt e fundit të vitit 2023. Tregu i pensioneve private u rrit me 2.8 milion euro në të njëjtën periudhë. Duke se rritja e fondit pensioneve private vullnetare mund të ndihmoj edhe pensionet në shtet, apo ndodh kjo? E vërteta është se gjatë vitit kaluar me ngritjen e pagave në sektorin shtetëror, por edhe në atë privat, kontributet në skemën e sigurimeve shoqërore arritën në 934 miliard lek ose 1.3 miliard euro, u rritën me 18% në krahasim me vitin 2022. Shuma prej 1.3 miliard euro përbën dyfishin e kontributeve të paguara që nga fillimi i reformës së pensioneve në vitin 2015. Lind pyetja, kur u dyfishuan kontributet, pse nuk u dyfishuan pensionet? Edhe pse 27.500 punonjës u shtuan në pagesat e sigurimeve shoqërore vitin e kaluar dhe tregu i punës në Shqipëri tani ka 783.000 individ që paguajnë kontribute, raporti kontribues përfitues i skemës pensioneve shtetërore është shumë i ulët, vetëm 1.1. Për të përfituar pension të plot pleqërie në vitin 2023 duheshin 37.5 vite punë me sigurimet paguara. Ndërkohë që ata që dolën në pension kishin mesatarisht vetëm 27 vite pune me sigurime. Mos plotësimi kriterit të viteve të punës me sigurime ul në mënyrë të jashtëzakonshme përfitimet nga pensioni dhe do të vijojë të ul fort edhe në vitet e ardhshme. Sot ekspertë të Ministrisë Financave po punojnë me ekspertë Bankës Botërore për të bërë disa ndryshime në skemën shtetërore të pensioneve për të indeksuar me shtim më të madh pensionet e ulta. Mund të ndryshojnë në rritje edhe vitet për dalje në pension dhe të preken edhe pensionet shtes apo suplementare. Zoti Gjokutaj, ndërkohë regjia mund të ndihmoj edhe me grafikun e parë që kemi përgatitur. Sipas Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, pensionet vullnetare private u rritën 4.5% në 3 mujorin e parë të këtij viti, në krahasim me 3 mujorin e fundit të vitit kaluar. A mund të konsiderohet ky lajm i mirë për pensionet në shtet? Po besoj që ata që kontribuojnë për këto skema tashmë janë të bindur se diçka do u dalë më tepër apo mund të ketë edhe një përfitues të parë nga këto skema, të cilët e shikojnë si një plotësim të atij pensionit të ulët të shtetit, i cili çfarë do të bësh, varet e buxheti, varet ato problematika që ka dhe më së shumti do të bazohet thjesht te indeksimi. Natyrshëm që rritjet duhet të ishin shumë të mëdha nëse do t'i krahasoni me efektin që kanë dhënë ligjet të ngjashme në shtetet fqinje si Maqedonia, pse jo Kosova, e cila është kampione në mënyrën se si i menaxhon fondet private, por edhe Bosnia apo edhe Malizi, të cilët kanë nisur ta aplikojnë për të njëjtat arsye që u aplikua dhe vazhdon të aplikohet edhe në Shqipëri. Unë do thosha që në respekt të gjithë kësaj, çfarë po ndodh tani, është e nevojshme që qeveria të përfshihet në një format tjetër, jo thjesht grup pune për pensionet e sektorit publik, por për një nivel të tillë pensionesh, të cilët duhet të harmonizohen dhe të koordinohen më së miri me atë çfarë është tendencë e sektorit privat. A janë zgjidhje pensionet private të detyrueshme, një zgjidhje për të ndihmuar nivelin e pensioneve? Po besoj që në fazat fillestare duhet,
pasi ka të bëj sa me mënyrën se si duhet orientuar tregu, për sa dhe me pjesën se si duhet në orientuar ato fondet e pensioneve private, të cilat në qofë se tasmë i shikojmë në Macedoninë Fqinje, e cila i ka aplikuar to pëmbushet mbi një dekadë, arriti të krijoj fondet të tila të fuqishme që në kohën e pandemis dhanë një ndim, dhe në vimësi japin një ndim, dhe nuk janë vetëm fonde pensioni shtes, por brënda saj kanë filluar të kryojnë dhe fonde suplementare për ata punojësit që kanë të ardhura më shumë, dhe duke bërde politika agresive të pensionit, e gjitha kjo është bazuar në një treg financiar, i cili për hirtë të vërtetës është më i avancuar se sa në Shqipëri, dhe nga ana tjetër ka një certifikim pasërtie fiskale për të lavdëruar, pasi gjithë problemi i asaj se sa duhet investuar, si duhet investuar lidhet me certifikimin fiskal të tyre. Momentin që këto shoqëri realist, po kthejmë në Shqipëri, e kanë mundësin të certifikojnë nga njëra anë, nga vetë vetja, pasi kanë auditusit e brëndshëm, kanë auditus të jashtëm dhe janë të detyruar të marrin kompani të cilat kanë integritet në tregun privat. Nga ana tjetër monitorohen, si që përmënd, nga autoriteti mbikëqyrjes. Po pse jo edhe prajsa lidhet nga pjesa regulatore e tregut financiar me Bankën e Shqipërisë, pra ato ndërthurje që mund të ketë, pavarësisht ajo s'është autoriteti që e mbikëqyrë, të gjitha këto së bashku, bashkë tashmë vijnë te tatimet, të cilat kanë të themi vullosin e bilancet të tyre, natyrshëm që duhet tjetë ajo pjesë që shtetit të thotë, shiko, unë këto bilance i kam kontroluar, i kam shteruar të gjitha opcionet për të dhënë juve si qytetar një siguri që janë bilance bazuar në standardet kombëtare të kontabilitetit, në standardet nërkombëtare të kontabilitetit dhe ato të raportimit financiar dhe bazuar dhe në legislacionin vendas. Në këtë moment, ajo ka garantuar bashkë me institucionet të tira lisë batuse si inteligenca financiare për pastërtinëve parave dhe të fondeve, si institucionet të tjera të cilat kanë të bëjnë me inteligencën dhe integritetin e personave që i drejtojnë këto, pasi rrisjet të tila ekzistojnë, natyrshëm që çfar do të bëj? Një certifikimi tilë dhe një publikim i thënë nga autoritetet shtetërore, të cilat duhet kënde ato besushmërinë e tyre, ka shi publikut, i e publikut një shtys më të madhe dhe rritja do ishte jo 4.5% sa është deklaruar, por ndoshta me 10 fishtë të saj për arsye se para në treg ka dhe qarkullojnë mjaftushëm. Njerëzit nuk janë detyruar të derdhin fonde me një shumë të caktuar, po aq sa kanë mundësi. Dhe natyrshëm, vim dhe një problematikë që do ketë tregu i tanishëm, por dhe i ardhëm sidomos. Ajo që përmendet me të drejtë, mos plotësimi i kriterit viteve të punës. Tashmë ka ardha ato periuda ku brezi që po del në pension, pavarësisht se po mbush moshën, nuk ka mbushur dot vitet e punës. Arsyet janë të thjeshta, detyrat e pabëra nga qeverit për luftën ndaj informalitetit, i cili i ka lënë këta pa kontrolluar, nuk u janë deklaruar sigurimet, tashmë po vuajnë pasojat dhe... Edhe pse kanë punuar gjithë jetën. Edhe pse kanë punuar, apo pse kanë preferuar të punojnë, ata se kjo ka qenë një kompromis i nxitur nga... Nga ana tjetër, niveli ullët i pagave ka diktuar gjithë të proces, dhe kjo është një proces tjetër që tashmë pagat po rritën, dashur pa dashur, sektori privat po i rritë, jo pse po i rritë shteti, por për arsyet e veta të mbulimit të kostove të ndryshme të biznesit, dhe nga ana tjetër, po krijohet ajo premis që në këtë moment të arrijet që këto fonde tashmë të garantojnë pikërisht atë besueshmërinë përsa i përket menaxhimit të tyre. Por kemi një moment tjetër. Lutem. Maqedonia bëri këtë qasje para 10 vitesh, ku nga 18% më duket që ata i kishin nivelin e kontributit detyrueshme, 8% i mori ajo dhe ja dha privatit. Tashmë, privati shqiptar, momentin që nuk i ka këto që kishte ai privati Maqedonë sa ato 3-4 kompanit e menaxhimit, natyrshëm që shteti nuk mundet të luaj dhe një farë mënyre kjo që po ndodhë deri tani e cila është një periudë refuzimi e shtetit për të besuar të loj skeme, si shëndoj Maqedoni, është një autokritik në vetë vete, pasi vetë shteti nuk i beson, apo nuk ka atë loj kredenciali, karshi këtyre që të japi atë loj garancije të sigurisë skemës, pasi duhet të garancije e fonde. Sigurisht, është do mësdoshme se do japësh para? Por nga ana tjetër është i detyruar të bashkëpunoj, pasi vetë miratimi ligjit nuk ishte thjesht një, të themi një plotësim norme të miratimit ligjeve. Ishte një nevojë detyruar sa nga tregu, edhe nga ajo që do të hapet, por tashmë ka rënë dhe, të themi, pre e asaj politike që ka ndodhë në të kaluarën dhe që po vazhdojnë të ndodhë duke varur vetëm gjithë ato
pjesët e shanseve në skemën e sigurimeve publike. Zoti Gjokuta, ndërkohë që mund ta ndihmoj edhe me grafikun e dytë, i lutem, pensionistët tan sot janë mbi 700.000. Pra të popullsit të mpakur të vendit realisht është shumë e lartë si pjesë e popullsisë. Dhe çdo vit shtohen me 15-17.000 vetë, shumë më tepër sa numri të rive që hynë në marrëdhënie pune për herë të parë në tregun tonë të punës. Ndërkohë nga vendi largohen mesatarisht 25-30.000 vetë, shumica dërmuese të cilëve janë në gjendje pune. Largohen ndërkohë që janë aktiv këtu. Si do i bëhet skemës shtetërore të pensioneve, sepse po mpaket tamam si ajo shpreha lëkura e shagrinit, ore çast. Po besoj që skema, në qofse edhe ju besoj e keni parë dhe dëgjuar, nuk do të jetë me këto ritme daljet në pension, për arsye se s'plotësojnë kriterin e viteve të punës. Pra, ata që po vinë ajo që përmendëm pak më përpara, po ndodh tashmë dhe deri më sot, ndërsa dilin natyralisht ata që dilin për moshë pensioni, kishin plotësuar dhe kriterin e viteve pasi e kishin të bazuar në një sektor më formalizuar, tashmë. Çfarë po ndodh? Është në përfitimin jo vetëm të skemës kontributeve sociale publike, por dhe private, stimulimi i kontributeve vullnetare për të kapur të paktën minimumin e viteve të punës. Kuptohet, kjo do të fuqizoj edhe atë pjesë të cilën deri më sot ende nuk e kanë, shtimin e kontributeve vullnetare. Natyrshëm që kjo do të shfrytëzohet në dy krah. Nga njëra anë, stimuli për të paguar qoftë emigrant të cilët tashmë janë më të interesuar për shkak të marrëveshjeve që po bëhen në drejtë, në Italinë. Dhe në përgjithësi ai që mbush moshën e pensionit nuk para preferon të rrimë më në punë me ato kushte që janë shtrydhëse për shkak të arsyeve të veta personale, dhe nga ana tjetër, i shfrytëzimi gjithë rrethanave të momentit duhet të ndërtohet një politikë e mirë, jo e mbyllur siç po ndërtohet si traditë e politikave të ne që po i bëjnë disa ekspertë, thuhet Ministrisë së Financave, Bankën Botërore, që në fund nuk prodhojnë çuditëra, më së shumti do të prodhojnë vezën e Kolombit, por duhet të qasen të hapet e publiku në momentet kur po bëhet draftimi. Pasi, në momentin kur është ai konsultimi publik i cili më së shumti është në mënyrë formale dhe nuk arrin asnjë zarret janë hedhur që fut. Atëherë edhe vetë ata që e kanë hartuar janë kokfort të mbajnë ato çfarë kanë ndërtuar. Nuk është arrit produkti dhe politikat po i vuajmë të këtyre lloj mënyra të si hartohen në skemat apo strategjitë. Njerëzit nuk kanë nevojë për fjalë shumë, kanë nevojë të dinë se do të rritet vërtet pensioni apo jo, dhe në momentin që nuk do të mbahen me gjysëm luge, pasi nuk mund të them që është lug bosh, duhet të orientohen te tregu privat. Dhe këtu fillon dilema se si dhe kush duhet të jenë të gjithë aktorët që duhet ndihmojnë, pasi dikush do të jetë aktor në radhën e parë, dikush është aktor pas skene i cili, dhe dikush janë ata që i këshillojnë apo ndërtojnë gjithë infrastrukturën për të bërë e plot skema. Thënë në mënyrën e përmbledhur, është momenti që të gjithë ato të futen në një harmonizim ku duhet të jepet pesë sektorit privat me të drejtë, pasi skema dihet që nuk po prodhon më. Nga ana tjetër, si do të trajtohet problemi i pensionit të fshatit, i cili çfarëdo që të bëhet me këtë skemë që jemi, nuk arrin dot të prodhojë dhe të performojë ato lloj shumash të cilat janë shumë të diferencuar në raport me pensionet. Dhe nga ana tjetër, edhe për ata që janë të rinj që ju përmendët me të drejtë, të cilët duhet të joshen, të mos harrojmë që në një pjesë të madhe të politikës pensioneve, të rinjt marrin skema të cilat janë stimuluese. Dhe unë do përmendja një shembull. Lutem. Në Zvicër, mosha gjimnazi i angazhon vetë bashkia, komuniteti lokal, pushteti lokal në punë publike, nuk u paguan pak, po u paguan sigurimet me qëllimin që ti i josh, ti bëj të lidhur, pasi përfitimet janë gjithmonë një element që e lidhin individin, dhe nga ana tjetër e shmang atë që kanë problem shumë të madh të treguajon i punës, lëvizshmërinë e shpesh të punonjësve apo të njerëzve. Domos largimin e të rinjve. Edhe e lidh me punën, pra e edukon, dhe të gjitha domethënë nga sa duket kur i bën Zvicra janë pozitive, të tilla duhet i bëjmë edhe ne dhe mund të vrasin mendje, pasi se un po jap një shembull shumë simbolik, por raste të tilla ata që janë direkt ekspertë dhe specialistë mund t'i gjejnë me shumicë, në mënyrën që edhe të rinë t'i lidhin, dhe nga ana tjetër kjo t'i shërbej dhe pjesës së fuqizimit të garantimit të skemës për të ardhmen. Në gjykimin tuaj, pas kontrolleve dhe masave të organeve tona tatimore ndaj sipërmarrjeve private të dyshuara për deklarim rrogash nën shifrën e vërtet, pra për trukim të borderos, listës së pagave. Sa është ulur dukuria e deklarimit të rrem të pagave? Po besoj që aksionet anti-informalitet që bëhen të ne,
arrinë një moment që të ndikojnë për të rritur deri diku ajo çfarë ishte më përpara, por mosbërja për ditë e punës, e cila në vetvete nuk ka të bëjë thjesht me një aksion, por ka të bëjë me një krijim të një infrastrukture të tërë e cila e vë përball privatin dhe nga ana tjetër momentin që ai vjet përpara përgjegjësisë natyrshëm që nga një ran do kërkojë të formalizohet pasi ka kostot e penaliteteve, por nga ana tjetër do ketë më shumë pretendime nga shteti për t'i rikthyer mbrapsht ato çfarë ai paguan dhe fillon të krijohet tamam ajo e premisa e ekuacionit social, unë të paguaj dhe nuk bëj sikur, pavarësisht se kur vjen ti, çfarë më bën, më deformon pasi në përgjithësi ai që është informal vazhdon të jetë informal dhe shteti jon nuk ka arritur akoma ta zgjidhë dot këtë pjesën e formalizimit. Përderisa shifrat, siç ishin para 10 vjetësh për sa i përket informalitetit në tregun e punës dhe në ekonomi, vazhdojnë të ngelin të tilla, pavarësisht se herë paksojnë, herë zvoglojnë, por është interesi i ekonomisë formale të marrë nga ekonomia informale për arsye se zgjerimi i saj fuqizon pikërisht të gjitha këto. Në momentin që bëhen opër procese të tilla elektorale për të na mbushur mendjen që janë efektive politikat, ose në momente që vërtet ka vajtur në pikë kritike thesi buxhetit, natyrshëm që këto prodhojnë vetëm deformime dhe efekte që ne i përjetojmë për ditë dhe nuk arrin atë qëndrueshmërinë e skemave dhe forcimin e tyre. Shumë e drejtë, ndërkohë në grafikun e dytë pam pikërisht kërcimin në nivel pozitiv të fondeve, aseteve të pensioneve, fondeve të pensioneve private, por ama vetëm vullnetare, sikurse edhe ju e përmendët me të drejtë zoti Gjokutaj, ende nuk kemi provuar sepse ndoshta edhe tregu vet kompanit nuk janë gati. Kemi deri tash 6 fonde me pensione vullnetare private, kështu që është momenti që të flitet për një shumëfishim të tyre në mënyrë që edhe ti besohet ajo përqindje për sigurimin shoqëror privat të detyruar. Ndërkohë, si e cilësoni nismën e llogarive bankare bazike me kosto zero për pensionistët tanë? Dhe kuptohet qytetarët në ndihmë sociale, por ne na intereson kategoria e pensionistëve. Po, pjesa e formalizimit të pagesave nëpërmjet kanaleve bankare, natyrshëm që e zbardh atë çfarë lidhet me fondin e pensione, por në të vërtetë dhe ne kemi përmendur edhe së bashku, nuk është problemi kryesor i momentit formalizimi, sesa shuma e pensionit. Pasi pensionistët tanë këtë kanë problemin kryesor dhe arrin ta kompensojnë pastaj me ato që kemi përmendur emitanca ose vetë punësimin e tyre. Nga ana tjetër unë do bëja një koment për sa i përket të fondeve që nga një ran e kuptojmë që ka një interes tashmë pasi çdo pikë e re që hapet në një sektor apo aktivitet të caktuar natyrshëm që ajo hapet pasi shikon dhe nuhat, siç bëjnë privatët përgjithsisht, që ka një kthyshmëri të atyre çfarë do investojnë, pasi këtu flitet për kompani të tilla që janë serioze në respektin e kapitalit, angazhojnë me 10 miliona euro. Dhe natyrisht që këtu flitet edhe për një ekspertizë që do të vinë në këtë treg. Por nga ana tjetër nuk duhet të kemi shumë fishim. Unë do isha kundra këtyre në Shqipëri, pasi ne kemi vuajtur nga sensi masës. Dhe çdo të thotë kjo, do të thotë që ja ku kemi rastin e kompanive të mikrokreditit, të cilat për sa kohë ishin pak, zbatonin vetëm atë që kishin detyrim. Momenti që u bën shumë për shkak të tregut të vogël që nuk i mban dot të gjithë, pasi ka një kriter për çdo gjë, ka një sens mase, ka një, siç është në ndërtim intensiteti që shumë e drejtë. Për njësi duhet të jenë kaq të ndërtuara, natyrshëm që ato kaluan pastaj në tejkalim dhe në abuzim të tregut, morën hyn dhe joshën politikën dhe sektorin bankar, morën kredite të tjera. E njëjta gjë në një treg të vogël i cili ende nuk është stabilizuar. Nuk ka vend për të krijuar shumë biznese, edhe pse mund të thuhet se më shumë është më mirë. Në këtë rast më shumë nuk është më mirë, por arsye se duhet të gjim vetveten një herë. Mos harrojmë që tregu është ende modest në raport me Maqedoninë, fqinje, jo më me vende si po marë Gjermaninë, e cila në një farë mënyrë është konservatore e ende karsi fondeve, por të paktën burimet e të ardhurave për pensione private në një të pestën e atyre që janë përfitues vinë nga pikërisht nga këto dhe janë akoma më lart Mbretëria e Bashkuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prek shumë zhvilluar në fakt fondeve të pensioneve. Deri te gjysma e fondeve dhe natyrisht pastaj ato çfarë bëjnë në atë moment zgjerohet tregu pasi ato nuk investojnë më thjesht siç bëhet sot në bono thesari apo në aksione të brendshme, por fillojnë edhe zgjerojnë instrumentet, madje riskojnë dhe fillojnë edhe kthehen kompani të cilat kanë disa portofole. Dhe natyrshëm e gjitha kjo përkthehet në atë pjesën që çfarë tendence po merr tregu jon.
do thosha që tregu i pensionit private ka një tendencë të pak thyshme drejt rritjes. Kjo është pak, po e sigurt për arsyen e thjesht se është tendencë e asaj se si është interesi i gjithë atyre që po e kuptojnë me edukatën e tyre apo duke e marrë informacionin diaspora aty ku është dhe shqiptar aty ku janë, dhe duke parë që sa do të premtojnë qeverit, kushdo qeveri nuk bëndot mrekullira dhe s'ka shkop magjik, dhe kjo është e sigurt për këtë rast, paktën për këtë s'ka shkop magjik, pasi buxheti sa do të rritet, ka ciklikat e veta që vjen një moment që i mbarojnë dhe ati mrekullit rritse dhe fillon dhe ai hyn në një stagnacion apo tregus të tjerë. Pra buxheti nuk ka fuqi më. Nga ana tjetër ajo që duhet bëj shteti nuk është thjesht të mbajë këtë, por duhet të garantojë luftën ndaj informalitetit i cili është çelësi më kryesor dhe është çelësi më i rëndësishëm që shteti ka në dorë të bëjë. Dhe kjo nga ana tjetër nuk është diçka që mund ta bëjë i vetëm shteti. Pavarësisht se mund të hartoj nisma, mund të marrë konsulencë të shtrenjtë, e cila nuk ka kuptim, por shteti e bën dhe këtë, është i shtrenjtë në krunde dhe i lirë të mjellë. Duhet një të rësi faktor. Dhe të faktorizoj gjithë aktorët vendas, që nga shoqëria civile e cila është interesuar për fshihet, për interesi shumë i madh pasi bën rolin e edukusit dhe rolin e përcjellësit të mesazheve, ekspertiza vendse e cila duhet të kthehet në aleate dhe në konsultuese e të dy palëve, dhe nga ana tjetër edhe pjesa e biznesit i cili jep merr me të gjitha këta dhe është në qendër të gjithë këtyre, dhe do të ndihet i tillë që nga një ran do të jetë më informuar, pasi jo gjithë bizneset e kanë mundësinë e informimit shumë dhe të edukimit, dhe mos harrojmë që deri në 90% janë vetë punësuar dhe biznese të vogla. Me zjarrin të mbyllin ditën me punët e tyre, jo më të kenë informacione, as na dëgjojnë madje në shumicën e rasteve, i marrin thënie pas thënies dhe ato që thuhen, dhe nga ana tjetër kjo do të ndikojë edhe në presionin ndaj qeverisë, pasi qeveria ka nevojë të vazhdueshme të ketë një presion social, jo oponencë, jo opozitë. Presion pozitiv. Opozita politike është tjetër gjë. Është, po, nuk duhen ngatruar. Presioni social është i tillë që shiko, unë po të paguaj, ti po më kërkon, më kontrollon, s'po të mos më kontrollo, të kërkoj një barë të ndershme fiskale, siç është diskutimi i tanishëm për profesionistët e lirë dhe po e përmend si shembull për arsye se kur më vendos një barë, jemi praktikisht në mes të muajit qershor. Kur më vendos një barë të lartë, un nuk e pranoj dhe nuk ka asnjë logjik dhe aq më tepër që është në kundërshtim me ato parimet kushtetuese, natyrshëm që edhe këtu luan rol, pasi një politikë e tillë nuk e ndihmon atë vullnetarizmin në pagueshmëri dhe shteti i kushton shumë nëse nuk arrin dot të bind taksa pagusit që kjo taksu takon. Pra, është një politike shumë mansme, por qeveria nga ana tjetër nuk është në pikën më të lartë të besimit që ka te publiku. Duhet të rrisë dhe besimin e vetvetes dhe të institucioneve. Dhe kjo bëhet jo vetëm me ndërveprim me të gjithë faktorët, por nga ana tjetër të ketë një tjetër fytyrë. Shumë drejt. Pse është kjo? Qeveria tashmë ndërmori një nismë për t'u lavdëruar për veten e saj, jo për ne. Por rrit pagat pjesë për pjesë. Por çfarë kërkojmë ne si publik, pasi ne po e financojmë secili nga pak. Sigurisht. Rrit cilësinë. Po i rrit pagat nga fondet që japin taksat tona. Shërbimin në kohë reale dhe nga ana tjetër më jep kontribut në çfarë mënyrë, më trajton në mënyrë të barabartë, pasi deri më sot ti ke përdorur shumë referenca se nuk arrin dot me atë numër administrative teknologji që ket, përdorosh riskun si duhet, të më futesh në një linjë që më takon dhe duke më dhënë barrën për kace. Pra, qeverisë i përket tashmë që nëpërmjet formës së saj dhe ajo të arrijë të performojë dhe të jetë përballë gjithë këtyre çfarë po diskutojmë, në nivelin që i takon jo vetëm pagesa, por dhe e ardhmja, pasi këtu nuk po flasim për të tashmen. Zë Gjokutaj, po marrim pak minuta pushim për mesazhet publicitare, do t'i kthejmë pjesës së dytë dhe të fundit bisedës së bashku.